Ne kemi jemi një komp dhe kujtoj me respekt gjithë kryeministat e Kosovës me cilët kam pasur një bashkëpunim thelpsor. Unë nuk them lam të mirë, po them thjesht miru pafshim. Në radhë parë unë ndjehem shumë i privilegjuar që të kem shërbyer në Kosovë për afër një dekadë. Kam mësuar shumë, kam njohur shumë njerëz të gjitha fushave të jetës me cilët kam vendosur marrëdhënie në radhë parë vëllazërore, pastaj institucionale dhe shtetërore. Largohem nga Kosova me një ndjenjë shumë pozitive dhe besoj që kam kontribuar sado pak për zhvilluar marrëdhëniet tona tradicionale në të gjitha fushat. E them dhe një herë që kam qenë tepër i privilegjuar sepse jam pritur ngrot, më kanë trajtuar njerëzit dhe institucionet jo thjesht si diplomat, po si një prej kosovarve që jeton në Kosovë. Edhe unë mora shumë nga Kosova, nga traditat, nga virtytet, rajonale do thonja, sepse ne jemi një, ne kemi, jemi një komp, jemi një vënd, dhe shumë pak gjëra në ndajnë. Ma di do thonja, janë gjëra që më ndajnë një krahin nga një krahin tjetër, ose edhe brënda një krahine, ose brënda një regioni, si thoni këtu në Kosovë. Ka qenë një eksperiencë jashtëzakonshme dhe është gjatë punësime 40 vjeçare, që do thonja, është vendi që kam jetuar më tepër, që kam punuar më tepër, që është Kosova 10 vjet. Ju keni kaluar pothuajse 5 qeveri ose 6 qeveri në Kosovë, pra. Me gjithë kryeministrat kemi parë se keni pas raporte korrekte, po a do të mund të dalloni ndonjërin prej tyre, pra keni pasur raporte me zotrin Thaçi, me zotrin Mustafa, me zotrin Haradinaj, me zotrin Hoti, tash dyherë me zotrin Kurti, qeverin Kurti 1 dhe 2. A do ta veçoni ndonjë raport më të veçantë me ndonjën prej këtyre liderëve? Individual. Po. Unë tashi kam pas fatin e madh që punoj me gjithë prej këtyre që that ju. Dhe fatmirësisht unë kam gjetur një judh për bashkët komunikimi me të gjithë prej këtyre. Me të gjithë. Dhe unë kam parë që ka qenë një dëshirë e madhe tyre që marrëdhëniet midis nesh të vinë duke u forcuar, duke u bërë. Ambasadori ka rolin e një katalizatori dhe e munduar ta bëj më së miri aq sa mund. Dhe kujtoj me respekt gjithë kryeministat e Kosovës, me cilët kam pasur një bashkëpunim thelpsor, të sinqertë dhe të vazhdueshëm. Gjatë kësaj periudhe që keni kaluar në Kosovë, çka do të veçoni më së shumti, zoti ambasador? Çka ju ka lënë për shtypje që do ta mbani mend edhe posa të largoheni nga Kosova? Njerëzit e Kosovës, të shkëlqyer, shumë dashamirës dhe me një dëshirë shumë të madhe për të zhvilluar sa më tej marrëdhënien midis nesh. Pavarësisht nëse këto njerëz janë mësues, janë inxhinier, intelektual, fermer, pensionist, të gjithë kanë një dashuri shumë të madhe për pjesën tjetër të Shqipërisë dhe që e demonstrojnë kudo. Dhe unë mbaj kujtimet më të mira dhe siç e thash fillim fare, ka qenë një privilegj shumë i madh të kem pasur aq shumë takime, të kem pasur aq shumë kontakte me njerëz shumë të mirë të Kosovës tonë dashur. Me siguri do ta vizitoni prapë së shpejti Kosovën? Pa tjetër, pa tjetër. Unë nuk them lam të mirë, po them thjesht miru pafshim.